Alo, alo. Si upo nimearo. E upo nimearo, e upo. Oi, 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 që ka ndollu burme jet. Hej shuk dhe shuqe, qabu cigalut, mirë se ardhët me një video 3. Unë jëmë Sigi, sot jemi në Panda Skins. E keni link dhe por në description. Nëse dëshironi me përvuo, me shtije, bonuset dhe më dhoni keni 5 euro. E keni, nëse shti 5 euro dhe më dhoni merë bonus, depozit, ose klikon që këtë në anë gjatë yes edhe mirëni ma shumë bonuset. Shqy që sot do bujmë big beta, mos haron me bu like këtë video, me bu subscribe kanalin tem. Elet, leta shofim qysh do i asit e sigi 1000 euro më falin, 1000 euro i kom 1069 euro. Shqy që do bujmë big beta, shkujmë i për një mega looks, qëka jene, një thik. Ok, qëtu pas ka bajoneti 557 euro, po gjithës e njerës mos haroni dhe më dhoni klikoni bonuses edhe qëtu e shënoni promo code në qeshqes qëtu edhe në fund videos e keni një promo megalux code që mujtë me shu qëtu. Po së kësaj hini edhe tek April Roll dhe më dhoni keni këtu për shumë në kom 21.000. Shkojmë i ta provojmë qëta që ka përna jep. Haje! Oooo, fitu mega lux. Mega lux, thik fitu mjarës. E bojmë i sell. Muni me qëja ta që i lëmanja. Iki, iki një thik njarës. Kresoria, na e morëm. Qashtë 4 të dëcan, gjithëse i kini edhe këtu taskat që mujti mi kry gjithashtu mos haroni. Shushë, i kini gjithashtu edhe të giveaway dhe mëllë mundi me marrë pjesë këtu në giveaway. E mëllë mujti me fitua sene të ndryshme. Shkojmi të qilim paketet se, veç pak, cila është me Dragon Lore, që kjo pas ka Dragon Lore. Let's go të qilim një Dragon Lore. Kungër, 1000 euro, 1250 euro. Nizet e non, ero nëra, oke. Së po qëllim që si ma. Veç pak, që të më dukët janë dëthikat mira, që të më dukët? Oke, shkojmë i që të qëllim, mos përna je bajonetin njërë të kushtuam 550 euro. Nashtë të me 100 euro mi fitu 550 euro. GG, shkojme. O, këtë dorë të me fitu e njërë të. Oj, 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 oj. O, e fitu më këtë thikën prapë. Let's go. Me fitu njerës bajonetin, ose që këtë autotronik. Shumë shtrejt, ose që ta. Që kjo, po kështi ka shtrejt, edhe kjo nëse të bjem më vë. 100 e një më tarë, let's go. Dop, dop. Shkojmë prap. I kemi e 600 euro njërës me investu qëtë mbës përna bje një bajnet lor. 500 euro kushtar e vërë. Good knife-in. Oh, good knife-in, good knife-lore. Nuk kushtar shumë shtrejnë, t'ka 260 euro. Varë të cila a bje se ka kanë pak se përzime komplikume, po gjithë se 30 euro. Parlisht. Shkojmë. Oooo, EVP Medusa me nëra. Medusa me nëra, një, qa ishë bo. Okej. Së nëra ku gja iqë. Bari lesht. Njerës të kom dirë qëtë një shisha, po diqka sti. Nuk, seriosisht nuk përho, diqka edhe shia ma. Mu ka në gërdi. Me kalëzu drejt, e di ku pëm pi... Oooo, good knife, you know? Let's go! E dhe njerës ku mas shumë të bom pi një shishët. Shishët bom pi një ku përshkojnë kafe me shok. Shme thonë.
Po ko shije AVP Neoniri. Po ko shije njarë, seriosisht po ko kogja shumë shije ku, ku po pime shoke, bëde po ta them po blak. Në shpit dishka më ka ngërdit. Që i dhash pas datar veç për shisha, kaja no. Sjap mo iq, du me lan shisha njarës, veç ma mje pi jasht, kaja no. Seriosisht. Ma mirë jashtë me pije, këtu të na është 400 denar, dhe më 400 denar i bje 7 euro, 7 euro i bje 400 denar, 7 euro i kishishën, të na. Ko që është shtrejt bëna unë ja kosha, seriosisht, shtrejt, 7 euro i lanë për një ora të menet, hajtë që në sot dhe pinë për shambull shisha, hajtë nesër pinë shisha që abondeni. Shkunë, 50 euro, 2 shisha, 2 dit 50 euro, një javë, herë 7 euro për një javë. Oh, 184 euro. Çfarë shkoj me të shesëm këtë këto çaj fitum? Sa pore kemi bë? Pas në dorë plus para ona, 1000 euro pas në dorë plus. A një stash është të shkojmë Big Bacat këto ne. Të shkojmë mos po na bie Gengiri edhe Dragon Lore ose Medusa, çto do mundon më na ra njerëz janë kushtojnë koha shumë shtrenjt. Ah. Hajde be burr, bie ma Dragon Lore ose Medusën. Ose gungiren. Please, please, please. No, mos. Mos. Mami, be ma Ikeen, qa të shtia pak. Okej, okay. Ikeen ashtam këta. Prap, shumë qip, bro. Kanë gjitha këtë parë të burra. 400 euro i kam njërës. Me fitu gungiren, unë e dalë plus shumë njërës. No. Fuck, o bur. S'po ma jap o njarë, seriosisht nuk po ma jap. Katër ma tërë bro. Okej, që kjo është njarës paketa e fundit që do të qejle si jo. Hajde! Nalu! Maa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 a
Oi, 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 që ka ndollu burë me jetë. Ta ta qelin paketën e fundit, qëta da mo gjithi njës. Kemi me i njerës në dytën në vazhdem, se sa është mo vitiri, duhet pak me nejtë qelë. Do që e festoj, nuk e festoj, po me gjithë në laj petartë. Ska mas petartë, o burë. A të provojmë edhe njerë. Së për nëjë bajonet lore. E këthejmi, me ndërën e këtë parët që kemi upi këthejmi. Njerës, mësa dhe më thonë që këto janë, nuk janë parët bashkë të mjetë. Janë dhe më thonë veç balonë, se kështu që ta keni parasysh. Që nuk i kom shti jonë adën, se s'kisha ashtu kur 3-4 mjerë. E, nëse klikon njerë që të në merë, një bonus. Në rathika, a e ta qilë manja? Oooo, më dogo që nara në këto, 400 nara. Paaa, bu, shumë e paka vla. Okej, GG. Ta është njerës këto, mujtë mi na mingrej dhe më thonë.
E bënë veç qëto payout. Edhe e shënoni PayPal-ën edhe GG. Unë dhe më thonë nuk peshu që thash, kështu që mas të abone e bëni self for money edhe ju vinë dhe më thonë parët në PayPal. Kështu që falimdhe shumë tonëve, respekte edhe shiminimi deri në videot në vazhdim. Urimi viti 2023, isha Allah, kine sukses njete edhe, qaq, peace.